Më e fundit e Mevlanit është duke ardhur. Mevlani ka publikuar edhe një fragment të shkurtër nga pjesa e këngës së tij më të fundit. Siç duket, mund të jetë një këngë vërtet shumë e bukur pasi paralajmëron shumë në promën që ai ka publikuar. Gjithashtu, fansat e kanë pritur mirë pasi shumë nga ato personazhe e kanë shpërndar këtë këngë pa e dëgjuar deri në fund. Mund të themi që vajza brune në videoklip është shumë e bukur edhe sigurisht do t'i japi një tjetër hijeshi dhe bukurie këngës së Mevlanit. Nuk e dim se për çfarë flet teksti, por sigurisht do të jetë një balad dashurie.